Aktiviteti për sigurinë në komunikacion nga policia e Kosovës vazhdon të jetë njëri prej angazhimeve me shumë rëndësi. Në javën që lan pas janë shqiptuar 1274 gjoba, ndërsa janë raportuar 29 aksidente. Detajet e raportit javor ka treguar zëdhënësi policisë kanon vesele. Policia Renale Ferizajt ka ndërmarr një sër aktivitetesh në parandalim të aksidenteve në komunikacion dhe në identifikimin e kundërvajzve të ndryshëm. Gjatë javës që lan pas, Policia Renale Ferizajt ka shqiptuar 1274 gjoba kundërvajzve të ndryshme, ndërsa ka hequr edhe 21 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvajtje më të rënda në komunikacion. Ndërsa janë raportuar 29 aksidente, prej tyre kanë qenë 10 aksidente me lëndime, janë lënduar 16 persona, ndërsa aksidente me dëme materiale janë raportuar 19 aksidente. Policia Renale Ferizajt veç policëve të uniformuar ka angazhuar edhe policë me rroba civile dhe me automjete civile në identifikimin e kundërvajzëve në komunikacion. Javën që lan pas, kemi pas më shumë gjoba krahasim me javën një më përpara. Do thotë kemi një rritje dikon për 5%. Nëse i referohemi llojeve të kundërvajtjes, prin kundërvajtjet e tejkalimit Shvejcisë që kanë qenë 485, pastaj mos përdorimi i ripit sigurisë që kanë qenë 156, përdorimi i telefonit një kundërvajtje mjaft e madhe dhe që shkakton aksidente në komunikacion janë 62, pastaj kemi gjomat e erët 50 gjoba, drejtimi i automjetit pa patent shofer që janë 23 gjoba, skadimi i afatit të regjistrimit që janë 37 gjoba, tejkalimi në vit plot apo vend të ndaluar një kundërvajtje që edhe kjo mund shkakton aksidente në komunikacion janë 16 gjoba, kyçja pa rregull në rrugën kryesore kanë qenë 2 gjoba, tejkalimi i kolonës së automjeteve 2 gjoba, mos respektimi i komësorëve që është një plan në fuqi duke zbatuar njësitë e komunikacionit rrugor, janë 2 gjoba dhe drejtimi i automjetit në ndikim të alkoolit ka qenë 1 gjobë. Të tjera kanë qenë 418 gjoba, pra në përgjithësi janë 1274 gjoba. Në rrugët e qytetit, përveç ekipeve të trafikut, po trafikojnë edhe ekipet të tjera përforcuese. Në përgjithësi, janë shtuar masat e sigurisë në komunikacion, krahas aktiviteteve të komunikacionit, Policia Renale Ferizajt ka angazhuar edhe ekipe tjera të policisë në parandalim edhe të incidenteve. Në këtë rast kemi të angazhuar edhe njësinë e reagimit të shpejtë gjaturve të mbrëmjes dhe të mëngjesit. Policia në vazhdimësi kërkon bashkëpunim nga qytetarët për raportim të kundërvajtjeve në trafik.